Sikurse Don Kishoti i Servantesit, edhe Albin Kurti i Vetëvendosjes zgjohet çdo ditë, çdo mëngjes në një botë që e ka krijuar vetë. Dhe në atë botë, Albin Kurti i Vetëvendosjes sheh dhe krijon veç kundërshtarë. Kundërshtarë që duan ta kthejnë Serbinë në Kosovë, na thotë të gjithëve. Edhe ty gjeneral Hadërgjonaj, edhe ty Ramush, edhe ty Fatmir, edhe juve burra e gra që keni luftuar për lirinë e Kosovës, Pra, të gjithë ju, të gjithë ne në këtë sallë duhet ta kthejmë në realitetin e Albin Kurtit Serbinë në Kosovë. Kundërshtarë që duan ta bllokojnë Kosovën, vendin tonë, vendin ku për dallim prej teje, ne i rrisim fëmijët tanë këtu, Albin, pasurinë më të madhe që e kemi. Pra, ne duhet ta bllokojmë edhe këtë vend të fëmijëve tanë. Kundërshtarë të tjerë që punojnë ditë e natë pandërprerë që ky të mos ketë sukses. Po, pra, këta kundërshtarë janë edhe në Parlament, edhe në parti, edhe në gjykatë, edhe në prokurori, edhe në media, edhe në shoqëri civile, janë besa brenda vendit e jashtë vendit, edhe tek aleatët tanë. Në vend se të merret e përballet me realitetin e vendit, në vend se të merret e përballet me ekonominë që është rrënduar e ka ngecur si asnjëherë më parë, me barrën e madhe të familjeve tona, të punëtorëve tanë, në vend se të merret me izolimin që na i ka mbyllur dyert me një botë të tërë e po na kthen Kosovën në një vend të zymtë, në vend se të merret me skandalet e mëdha korruptive që i sillen rreth rrethit të tij, fat familjarëve, por që në thelb gërryejnë besimin e qytetarëve në gjithçka që sot duket si shtet, ai ka zgjedhur të ndërtojë përballje të shpikura me mullinj të erës, me asnjë problem real të Kosovës. Sepse temat që i prekin qytetarët tanë nuk janë as qëllim, as prioritet të tij. Po të ishin, do të ishin zgjidhur. Ose të paktën do të ishin provuar të zgjidheshin. Fundja, ai që e ka brengë bllokadën, ai që e ka brengë krizën, nuk i shpenzon 15 ditë kot, 15 ditë të vlefshme para krizës për të ardhur në rezultatin e njëjtë pa vota për shumicë.